Han falënderimet tona të panumërta qofshin për Allahun dhul Gjelal. Edhe salatet e selamet tona të shumta qofshin mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin a.s., familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, jemi në muaj të veçantë, jemi edhe në ditë dhe net të veçanta, po sidomos ajo që ka të bënë me atë që startojnë për natës së santit, e që vërtet e dim se Allahu xhaleshanuhu ka dashur që me i dallu ma shkurt krijesat ndaj krijesave. E ka dalluar njeriu paryshim ndaj krijesave tjera, po edhe brenda njerëzve i ka dalluar pejgamberët, po edhe brenda pejgamberëve i ka dalluar ata pesë, me e quajtur atë pesën e artë të pejgamberëve. Po në njëjtën kohë ka dalluar pra ditë të caktuara ndaj ditëve të tjera, ka dalluar këtë ditë në të cilën jemi ne, e që është dita e xumës, siç e dim, ndaj gjitha ditëve tjera. Ka dalluar më shkurt pra edhe muajin e Ramazanit ndaj gjithë muajve të tjerë, edhe pse të gjithë janë muaj të Allahut xhaleshanuhu, të gjithë kanë vlerë të madhe. Po edhe në njëjtën kohë edhe fundin e Ramazanit e ka dalluar nga fillimi i tij. Edhe për atë vërtet edhe ftohemi që ne me qenë shumë ma special, me e qujtë ashtu, shumë musafir ma special në fundin e Ramazanit, se sa që kemi qenë në këtë ditë dhe në të para edhe të mesme të i të Ramazanit. Nuk ka dyshim se fundi i Ramazanit pra ka mirësit apo i grumbullon të gjitha mirësit që kanë bëjnë me Ramazanin, po madje që kanë bëjnë edhe me tër vitin apo gjithë muajt, madje kisha me thonë se ndoshta pa dyshim se grumbullon edhe mirësit e ymrit të një njeriu, i cili jeton më shumë se sa 30 vite. Edhe pse edhe kur është fjala tek këto aspekte që flet Kur'ani dhe Suneti për aspektet e shumësisë dhe vlerave të Allah, gjithmonë qëllimi pra është tek këto aspekti i mirësive dhe negative të panumërta, e jo përcaktimi, madje edhe kur është fjala e asaj që ka të bëjë me 1000 muaj apo më shumë se 84 vite kështu me radhë. Pra, kemi të bëjmë me ditët e net tepër të veçanta në të cilat po hymë. Edhe në të cilat asnjë prej neve nuk hyn rastësisht. Asnjë prej neve shpresoj mos të hymë të pavëmendshëm. Asnjë prej neve mos të hymë pa pas planin tonë se vërtet si do t'i kalojmë pra këto ditë dhe net të pakta që na kanë bërë, e të cilat bashkë me të Ramazanin Allahu po i quajnë e janë ma'dudat. Ditë të numëruara, ditë të pakta me fjalë, kalojnë shumë shpejt. Edhe vërtet se cilin prej nesh nëse e pyesën a thu se shkon në 19 ditë Ramazanit, a vërtet kalon në 19 ditë? Vërtet po na duket sikur me pa fillu Ramazani dje, po ja se shkon në 19 ditë. Edhe këto po na vjen sa na kanë bërë dhe këto kanë shkuar shumë shpejt. Dhe prandaj është e udhës që ne qenë vërtet të rëndësishëm. Po edhe mos me harru vlerën e veçantë që e kanë këto 10 neve, në cilat e dim se boll ka qenë i gjallë pejgamberi alayhis salam gjatë të Ramazanit, ka qenë i gjallë dhe ka qenë tjetër edhe në ditët edhe netët e para të Ramazanit. Po kur o fjala për këtë kohë, kur o fjala për natës santit, e ka përshu Aisha radiallahu anha edhe ashabët e tjerë. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layl wa jadda wa shadda al-mi'zar wa ayqadha ahlihi wa jadda wa shadda al-mi'zar. Hadith sahih që thonë se pejgamberi sa kur kanë hyrë netët e fundit, dhe ditët edhe netët e fundit të Ramazanit, pejgamberi sa e kanë gjallë natën të tërë. Ahya al-layl e kanë gjallë. S'kanë thonë ka nejtë zhut. Jo, se tjetër është me nejtë zhut, se ka plët që vinë zhut. Po kanë thonë e kanë gjallë me një fjallë natën. Edhe njëtër po atë që se ka bu në netët e para, e ka zhut dhe familjen e ti. Gjithi ka zhut. Zëmë se nuk ka kohë e gjumit. Jënë momente të arta, jënë momente tepër të shmura të cilat nuk duhet të kadohet në gjumë. E ka zhut dhe familjen. Wa jadda wa shadda al-mi'zar, edhe thot është angazhuar maksimalisht. Edhe atë duke u shtrënguar se thonë në aspektin e teshave. Edhe teshave që s'ka di çka është i vesh, po teshat e gjumit, dhe në të fundit,
O dhe njëjtën kohë, edhe s'ka dit me e shtrije shtratin. E kanë përshkru se 10 net e fundit e kanë mështjerë shtratin e thjesht që ka posë. Jo si shtretëri tanë, e ka mështjerë dhe e ka skeju në qësh. Nuk o shtrua i shtrat dhe gjatë 10 net dhe fundit. Me përjashtim që atë ditë si ka flet ka përshu nga pak. Pra, kemi bëjmë me net të veçanta, me momente, qaste, me zbritjet me legve, qëfar e nuk do shta në kohrat e tjera, me përcjelljen e melekve të sejdeve, e të Kur'anit, e të dhikrit, e të lutjeve, e të duave, e lëtve që rrjedhin nga besimtarët anë e këndë globit. Janë momente cilat vërtet besoj se secili prej nesh do të mundohemi me qenë tjerë nga jesha kemi qenë deri sot. Edhe për Ramazan po flas. Mos flas kur fjala e jashtë Ramazanit. Shpresoj që secili prej nesh, sa të që kemi angazhime, sa të që po thrasim, mos me lan obligime që i kemi pas dore. Mos me lan vendin e punës pas dore, me adhon hakun gjithsesi. Por në të njëjtën kohë, brenda mundësive, më mundu me organizu jetën, me organizu kohën, gjatë tyra dhe ditëve të fundit, që vërtet pra me e dalun nga ditët e kaluara. Nëse s'kem mundësi me bërë maksimumin në aspektin e pjesëmarrjes së rregull, në namazet me xhamat, nëse s'mujna që eventualisht taravih, nëse si kemi falë deri sot, e sot gjithçysh me fillu me to. Nëse eventualisht i kemi lanë taravih deri në gjysmë, apo i kemi falë vetëm 8 rekate, s'paku në këto net mos të lejojmë veten që me na qenë prapë njëjta. Po s'paku në këto net le ta bëjmë atë që edhe e dim se padyshim besoj si më vesh është qasu të gjithë, edhe të tritë edhe të tjerë, se vërtet kur nuk ka mundësi mu barazu, 20 rekaqi me 8 rekaqi, nëse kemi të bëjmë me aspektin e përkushtimit edhe leximit Kuranit si duhet e shtuverat. Në prandaj, jo rasisht edhe sahabët edhe kanë mjeftu dhe kanë thonë që pejgamberi kanë mjeftu se kushdo që i falë pra namazin e teravive, namazin e natës, me imamin edhe nuk i ndahet atij deri në fund, të tillë do t'i numërohet se ai ka falë gjatë tërë natës namaz natë. Spari me teravih, kur fjalët e teravih nëse flasim, e që na e dim se po disa nga njerë po thonë me i falë në tepë se na i këna njetë me falë, ma vonë të flakë falën namaz natë. Keme falë namaz natë, po sa dëshë të faqë, ti keme nalë pak edhe keme mundu që pak disa minuta me i ndohë për syfër. Edhe që ata minuta kemi kalu duke ngrënë, edhe po s'ka asë të tjesim të. Por pro fjala e ati që si është do teravive, deri në fund me imamin, të tjili dhe më hanë kam në logaritë dhe 7 minuta që na i dojna për me hangër syfër e kështu në radhë. Prandaj, le dina se si me imat gjërat, po në njëjtën kohë, për pas kësaj shpresoj që inshallah vërtet pro namazit me xhamat mos më donë në këto ditë. Po në të njëjtën kohë shpresoj që vërtet të e pas parasysh se janë ditë dhe net të veçanta, e që vetë Ramazani e bën atmosferën edhe e bën kohën të veçantë dhe jep vlerë kohës. Po në të njëjtën kohë e dim se në këto 10 net të fundit siç e dim, është ajo natë pra që Allahu xhaleshon po na mjafton se është më e vlefshme se 1 muaj. Më shumë se 1 muaj, jo vetëm se sa 1 muaj. Vesh një zot e din sa çfarë vlerë do të mohon ka, po për më na e bën më të kafshëm Allahu xhaleshon po na e cakton edhe po na e përshkruan të një numër. Po në fakt është hala edhe më e vlefshme se sa kret këta, e që është nata e 4-it. E për të cilën nuk dyshohet se biidhnillah, qysh ka njoftu pejgamberi sa dhe ka thonë kërkoni natën e 4-it në 10 netën e fundit të Ramazanit. Në tjetrin hadith që është e Buhariu dhe të Muslimi, thot të harru lejlet e l'qadri fil witri min al-ashr al-awakhir. Kërkoni natën e 4-it në netën tek të fundit të Ramazanit. E ato janë 21, 23, 25, 27, 29, secila prej këtyre ka mundësi me qenë ajo natë. Prandaj, ata të cilët janë të vëmendshëm vërtet e dinë se po në ditën kohë pejgamberi ka thonë, ai që në një mënyrë privohet nga mirësia në këtë natë, ai vërtet është privu. Allahu shoha na bën të gjithë që vërtet pra me qenë ata të cilët i arrin bereqetin e natës së 4-it. Më na përfshi neve si individë, si evlatët tonë, familjen tonë, farefisin tonë, shoqërinë tonë, Kosovën tonë, muslimanat ka do që jemi. Këta e kemi në dorë o vlezër. Këta
Këte kemi në dorë duke I dallu këto ditë dhe net nga ajo që kemi qenë. Nëse vërtet kemi angazhime të mëdha gjatë ditës, s'po kemi mundësi me rregullu orarin, s'po na lejohet, po kemi pengesa të caktuara sa, s'po ku gjithsesi do ta dalloj që dini me 2 reshate kam e dallu çdo natë. Të këtyre netëve që kanë bërë. S'ka me qenë një jetë sikur netët e kaluara. S'pas të mundësi ma shumë, s'mujnë mi më shkanë që matit këtë në gjami e kështu me radhë. Në shtëpi s'paku me 2 reshate kam e dallu. Bile 2 sejtë ma shumë me I bo. Bile 2 faqet Kur'anit me I lexu më shumë se sa që këmë lexu gjatë ditëve dhe netëve të kaluara. Bile s'paku me një dua që nuk do të ndali, nuk do të alu pa e bërë gjatë 10 netëve të fundit. Po edhe në sada, e që vërtet kura fjala për këte kisha porosit vetin edhe juve. Nëse kemi nda aspektet caktura që kemi bo plan me I realizu gjatë tyre dhe ditëve dhe netëve. Ne të mundohemi gjithë shka që kemi planifiku me ndonë brenda 10 ditëve, apo 9 ditëve netëve. Nëse kam mendu që të 10 euro kam I dhonë, sadat, mos të japë për një ditë. Po, nga njëherë dikujna I duhen në shumë e sene dhe është për rësi, vërtet njerë me I ndalë në ndim kur ati I duhen. Edhe ati kur ke mundësi me dhonë 5 euro, mos me dhonë 1 euro. Po kur fjala për aspektin e sadakës në përgjithshme, le ta bëjmë për çdo natë ka 1 euro. Sepse duke bërë këte, bi'idhnillah kemë me godit natën e katërt. Në njërën prej netëve kena me godit natën e katërt kur kena me dhonë 1 euro. E që ajo euro ka me vazhdu me u dhonë ma shkot pra për ma shumë se 34 vite. E na e dim që çfarë peshe, çfarë vlere ka. Po të njëjtën kohë që ato 2 reshate që I fali, mos t'i fali në natën e 27. S'paku bile që ato 2 po them. Po do t'i fali prej natës të parë. E që bi'idhnillah në njërën pa e godit nuk do t'a lojë. Por me që atë, mos të jemi ata që po, ndoshta është e nata 27, e që inshallah besoj se në gjumane është flitet pak ma shumë rreth natës 4. Edhe ka mundësi me qenë 27, dhe shumë prej djetarëve sahabe e kanë parë që mundet me qenë 27, po asnjë argument të prerë, kategorik nuk e kemi që është 27. 2 hadithe që I thash po tregojnë që 10 net e fundit, 10 net e tek e kështu me radhë, sa prej madje edhe ka dhe hadith për 7 netet e fundit. Pra duke I pas këto parasysh, atëherë dhe t'jemi vigilentë dhe le të mundohemi që gjithë shka që mundohemi me bo, me bërë konstant në këto 10 net të fundit, këto 10 dit të fundit. Jo vetëm në njërën e menu, se ndoshta e bojmë, po na jetë që e një me një. Edhe pse shpresoj se një me një është nuk eksistan, sa herë kemi folë. Starti I shpërkimit të veprës së mirë aktive në Islam është 1 në 10. E 1 në 70 e 700 edhe ma shumë bastë të mjetit, bastë të sinceritetit të njerët është në ranë. Por me gjatë, jo sigur ajo që është në natën e katërt. Prandaj, për me godit atë, le t'jemi të vëmendshëm edhe le të mendojmë seriozisht, le të planifikojmë seriozisht çdo ditë se si do ta kalojmë. Le të mundohemi pra me qenë gjithçysh tjerë në këto ditë edhe ne. Le të mundohemi gjithçysh që me I bo vizitë dikujna. Le të mundohemi dikujt me ofru një iftar. Po qoftë të syfër, nëse jo jemi të zanë, jemi të angazhu sen, bile syfër. Le të mundohemi që dikujt me anëgjit dorën, në çfarë do mënyre. Le të mundohemi me dikën me I ndonë 5 minuta, mu ullë me te, sepse ka mundësi me qenë sadak ma e madhe, se sa mi adhon 100 euro. Dikujna I duhen 5 minuta ti me I ndonë me te. E që na sot dinamika jetës jena të shmitarë, se sa na ka mbyllë, se sa na ka vetmu, sa na ka mbyllë në vetën tonë, e që vërtet, po I hasën disa, do shta ka njerë ju mungon edhe ndaja, ju mungojnë edhe shëshrimi, ju mungon edhe një 5 minush, një 10 minush, një kush në ndajt me ta, e që kishtë me vlerësu ma shumë se s'di shka do t'i afrojshë ti. Edhe këte, po e kursejnë për fakt të keq. Le ta bëjmë edhe këte me këto ditë, edhe le ta bëjmë me kësi njeti. E kanë bërë të parët, e kanë bërë ata që kanë qenë vigilent. Çështja e bamirësisë, aspekti I mirësisë në Islam është vërtet shumë e gjerë. Prandaj, le t'i hulumtojmë 100 raste, 100 shembuj kemi që vërtet nuk është rasti me I përmend është. Secili le të mendon se çka mund të bërë nga mirësi gjatë këtyre ditëve dhe netëve. Por le të mundohet me qenë I rregullt në to për çdo ditë Zotit. Deri në natën e Bajramit. E inshallah të Allahu zeshan vërtet pra na bën që po me godit natën e 4
me veprat mira, me aspektin e angazhimit tonë, me diçka nga përgjohë pejgamberit e Islamit dhe sahabëve. Po, ndoshta s'mune me qenë si ata. Por a ke mundësi me u përgjohë? A mund të styrohen me i ndjek ata, me i pasu? Kjo është edhe roli jonë. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vërtet ju keni në Rasulullahin shembulltyr të mrekullueshëm, shembulltyr që duhet ndjek, duhet pasu, për atë bën e lefton Allahu xhaleshatu. S'kemi na shembulltyr të tjerë. Tjetërken se kemi shembulla, ne pasojmë pejgamberin son edhe mundohemi vërtet me ndjek edhe me zbatu ato që i ka praktikuar edhe ato që ne ka porositur. Inshallah do Allahu xhaleshatu pra vërtet në këto net të fundit jemi tjerë edhe mundohemi vërtet pra me bërë angazhime të ngjashme me atë që kanë bërë në të kaluarën, po edhe çka gjithsesi me i dallu pra këtë ditë edhe net nga ajo çfarë kemi qenë më herë.